Jemi në një proces ripërtritje të një plage të të mërshme të hapur për 20 vjetë rjesht me shkatrimin e pyjeve dhe me dëmtimin masiv të florës së vëndit tonë. Ky investim besoj që është një shenjë shumë e fort për rilindjen që duam për Durrësin dhe për gjithë Shqipërinë. Kjo ishte deklarata e kryeministrit Edi Rama në mars të vitit 2015, kur mori pjesë në përfundimin e fazës së parë të rehabilitimit të kodrës së Curilave. Por 6 vjet më vonë dhe pas një investimi që kushtoi plot 240 milion lek në këtë zonë, vijojnë rëshqitjet e dherave. Së fundmi, pemë të mëdha, dhera dhe inerte kanë zënë rrugën e Curilave, duke vënë në rrezik kalimtar dhe bizneset që ndodhen në vijën bregdetare poshtë Kodrës. Automjetet dhe qytetarët e kanë pasur të vështirë të kalojnë. Kodra e Curilave është një ndër zonat më të zhvilluara, veç Universitetit Aleksandër Mojsiu, një numër i madh banesash dhe biznesesh i kanë dhënë një frym tjetër ekonomisë. Por, duket se masat për mbrojtjen e tyre nuk kanë dhënë efekt.